Kryeministri Albin Kurti ka marrë pjesë sot në hapje të samitit dyditor të arsimit dhe aftësimit në parkun e inovacionit dhe trajnimeve në Prizren. Nga atje Kurti ka thënë se arsimi dhe aftësimi profesionale mban qelësin e progresit ekonomik dhe social. Ai tha se gjatë 5 mujorit të fundit, situata ekonomike në Kosovë është përmirësuar dukshëm. Si pas ti, aktiviteti ekonomik është shtuar për 15%, eksportet janë rritur për 66%, e po ashtu janë rritur edhe 30% të hyrat bugjetore. Situata ekonomike në vend është përmirësuar dukshëm krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Kështu po vlerëson Kryeministri Albin Kurti, i cili gjatë hapjes së samitit të arsimit dhe aftësimit profesional në Parkun Inovativ në Prizren, tha se përmes arsimit dhe aftësimit profesional mundësohet industrializmi i shpejt dhe hapja vendeve të lira të punës. Aktiviteti ekonomik është shtuar për 15%, eksportet janë rritur për 66%, e pashtu janë rritur edhe për 30% të hyrat bugjetore. Kjo të regon se si ka eksternalitete pozitive në ekonomi, kur kemi proces e rezultat demokratik në zgjedhje. Kreju i ekzekutivit kosovar theksoi se arsimi dhe aftësimi profesional kanë trajtim prioritar në qeverinë të cilën e udhëheq. Në mënyrë që arsimi dhe aftësimi profesional të përgjigjet nevojave të tregut punës, përfshirja e sektorit privat në të gjitha proceset është thelbësore, duke filluar nga identifikimi nevojave të tyre për kualifikime, proces në zhvillimit të kurrikulave apo plan programeve, siç i kemi quajtur dikur, dhe ofrimin e mundësisë për nxënës për të praktikuar shkafësit në mjedise të punës. Ministri i Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit Arbriena Gafci deklaroi ndërkaq se pavarësisht që Kosova ka pasur zhvillim ekonomik, arsimi dhe aftësimi profesional nuk është avancuar në atë mënyrë që t'i plotësojë nevojat e ekonomisë. Edhe pse Kosova ka pasur një zhvillim ekonomik pozitiv që nga pas lufta, arsimi dhe aftësimi profesional nuk ka arritur të zhvillohet atë sa ne dëshirojmë dhe të avancohet në atë mënyrë që t'i plotësoj dhe t'i mbulojë nevojat e ekonomisë me punëtor të kualifikuar. Kryetari i Klubit të Prodhuesve të Kosovës, Berat Mustafa, tha se vetë samiti synon rritjen e bashkëpunimit me sektorit privat dhe atij publik dhe zhvillimin e arsimit dhe aftësimit profesional.